Ministri i Arsimit Mirela Kumbaro gjatë një konferencë për shtyp deklaroi se kapitujt 25 dhe 26 të negociatave për antarësimin në BE që lidhen me arsimin janë drejt përfundimit. Një prezantim të shkurtër kapitulli 26 që është kapitulli për arsimin, sepse praktikisht i kemi mbyllur të gjitha ato piketat. Ndërkohë që flasim me vendim të Këshillit të Ministrave është krijuar inspektoriati qendror i arsimit parauniversitar. Kemi përgatitur dhe të miratuar planin e veprimit për arsimin digjital 2025-2030. Është krijuar dhe lançuar baza shtetërore e të dhënave të arsimit lart ose platforma që ndryshe njihet me emrin ose akronimin SMIAL. Kumbaro theksoi se puna po vazhdon për krijimin e Agjencisë Kombëtare të Shërbimeve Arsimore, një institucion që do të reformohet me një sistem të ri dhe që përbën gjithashtu piketën përmbyllëse të kapitullit 26. Kemi gjithashtu të gatshëm planin e veprimit për arsimin e lartë dhe planin e integritetit, projektligjin për ngritjen e Agjencisë Kombëtare të Shërbimeve Arsimore. Dhe me miratimin e këtij projektligji edhe në kuvend, ne plotësojmë 100% piketat përmbyllëse në raport në procesin e integrimit. Ministra bëri të ditur gjithashtu se projekti për kampusin e liceut francez të Korçës tashmë është gati dhe është miratuar në Këshillin Kombëtar të Territorit. Ai parashikon ndërtimin brenda territorit të godinës historike të këtij institucioni. Bashkëtesës me elemente teknologjike